you know, I will not talk about the concrete details. The situation is more complicated. But generally, you know, everybody knows, including myself, why not? Secret Service is doing their job. Nuk do të flas konkretisht për këtë, situata është më e ndërlikuar. Në përgjithësi të gjithë e dinë, përfshirë edhe veten, pse jo? Shërbimi sekret po bën punën e tij. Në vende si Serbia puna nuk është në rregull, po ndjekin kriminalët, por me kriminalët ka shumë njerëz nga shërbimi sekret dhe në politikë që po përfitojnë para. Ka edhe njerëz si unë në opozit, opozitarët dhe të tjerët. Mirë, pse jo? Dikur thosha se në Serbi gjithçka regjistrohet, por jo për ta dëgjuar dhe për ta analizuar. Për fat të keq, kapaciteti, do të them fatkeqësisht, kapaciteti i shërbimit ton sekret është vërtet i kufizuar dhe në thelb ka një element të krizës së sigurisë. Kur politika dhe shërbimi i sigurisë, shërbime të ndryshme kanë kapacitet të kufizuar, ata po bëjnë atë që do udhëheqësi. Njësoj besoj se është edhe rasti i Sandulovic. Gjithsesi kemi shumë raste. Më e rëndësishmja, Sandulovic dhe për shembull, diplomatët nga Kroacia janë student. Njerëzit që duan të protestojnë, njerëzit që po krijohen nga luftrat e krimit të organizuar, është çmenduri. The most important, the Sandulovic mean, for example, the diplomat from Croatia are basically students. People who want to protest and who are treating by the norms of the organized crime. Who is crazy? Okay. Në rregull. Më fal, kur çmendet Celia, edhe shoqëria do të çmendet. And the society must be crazy. Kjo është e vërtetë. Prandaj është problem.